Video në vazhdim është uploaduar për mi interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet. Ku e një shok e shoqe. Sot jena të lujt Last of Us që aty ku kimi me të dje. Parti e më falni, po tash mu ka dhejs ky seni tjetër. Shka është në pytje filteris po më hekët pi kamerës që qëtë pak me zdrit. Por në njëjtën kohë, unë do t'ju flas juve për Last of Us 2. Okej, okay, mos t'ju teshim ma shumë, po vazhdojmë që aty ku kemi me dje, po menoj që tu kemi me dika. Par dje. Okej, okay, që ku është veni ku du t'me shku, du t'me largu në për këti tunelit, vetëm du t'me qita dhe gjusën tjetër. Mos t'alë hut me një dhe gjusë që jem të lutë. Shumë zor është, ju për fillim më sarari me bo like për me përkra serialin, normal e dini. Oh my god, oh my god, oh my god, jo! Zombi, zombi në tana on, rethi e mi gjon, zombi në tana on, haj, haj. Ah, këta shka si kom qef, këta shka si kom qef. Sa po tuta piktym ve, hit si kom qef, ha? Ok. Ok, klikera pas ka këtu sa dush. Ka dole, pa shku njera tjerë, nështë ta du ta njena me shku, po jo. Merë energji. Merë shtrafa se në vene. Ok. Shumë po hopna. Shuki shumë po qelë është. Edhe vet plus. Edhe shka o ma kesh nuk koma si sakic. Qe që to për ma... Isha Allah ma qetë. Po valla. Ama jo, ku ka hargjite, jem ja kjo. Pse nuk po mujnë e gjithë me majtë një thikë edhe e kisha bo upgrade që atë thikën. Edhe këta vetë se kishin ditë sa e kisha bo upgrade. Okej, okay, tash këta ka nok njena. Ka du të me shku. Prit, pi qëtujt kemi ardhë. Po këthejnë edhe njerë unë e takëshyri atjen që ato dhoma më s'ka nëjsen. Follow në Instagram kur s'na ka bo alja në të nabon shukit 04 edhe Kosova Gaming.tv. Më s'ka resursa këtu. Për një me shumë po dut me gjithë këto resursa. Pse be kitë full lak njena kur po dut nëjsen s'ka kur gjë. Kitë okay, nëre këto marve. Energi po, këto po, këto po, këto po. Që kjo me tre. Më fatë këtësisht që tash nuk muj kur gjë me investu në qatë thikën. Se është me tre. Okej, okay, kjo është net nari. Po mene ta mushi me pluma sa muj. Edhe net nari këtë. Ta marë qëto. Kjo është ka me 6, kjo ko ka me 2, asi, me 2 pluma me njerë që i gjunë. Si mini shotgun në ashtë. Sens kemi gjithë. Po shkojmë atje ka është qika e me. Erda. Ashtë kjo ka mu kon një për epizodove ma të zërtë. Se në këto tunela ka të tyli farë që si, si zombi mu i me thonë. Okej. Okay. Nice. Qyre. Full, full, full. Ok, mos është kjo rruga tha për me dalë jashtë. Jo, knena ko ka rruga. Oh my god, kurth, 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 kurth. Na, dy kundër atyve dyve, ha? Ok, ok, jo mirë. Ka dalë. Pas kanë qitë shumë kurth, ha? Po, që që? A i mirë? A, po që e mirë, ti mirë? Clickers! Hey, this thing isn't budget, man! Just go, get out of here! Ok, vetëm largohu një piktujt. You stay close to him! Henry, we gotta fucking move! Ok, Henry, du t'me levis! Hajde! Sa zombi ko ka nena, ej! Na jena, ata kanë bukon mirë. Që pi bera pa e kini vrej, që pi merë, klak, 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 klak. Okej. Më zbërtit ti. Oh my god, oh my god. Shuki, ki, ki, ki. O, ta unë kësha ma qetën, ta unë kësha shuki. Okej, lërgohu pak. Lërgohu pak.
Okay. Hai, ta shkallun që aty. Ja dini pse, vetëm për me marru një oksi. Nice. Ta shi marrë këtu krejt. Kikiriku, kikiriku. Du të me prit pak, se së është mirë me dal me njerë. El nuk është mirë unë e kitë këto plumat. Mi a gjithë kishë unë e qëtë pushke mura. Ta unë kësha pushke në leshit. Nice. Ka dal e shuki. Vetën këta jenë të e hupë. Oh my god, oh my god, oh my god. Hec këtina, hec pas prej, mos tanin. Mos po najgore ton këto jenë, a? Oh my god, full koka me zombi, a? Mropa te, di që jënë mropa me. Kina me dek në këtu, run. Ec këtina shpejt. Ec këtina shpejt, ec këtina. Move it. Ec pa shpejt, ec pa shpejt, ec pa shpejt, ec pa zhyp. Zhyp mi shkollt. Prish i shkallt. Is that Ellie? O, është Ellie? Come on. Hajde, ec. Po është, a? Fort. Ka dolle. Okej. Joel, that's them! Sam! Sam! Ec shpet. Okej, du të shpet me leviz. Ngaj, shuki, ngaj! Run, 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 run! Mshelli derë, mshelli derë, mshelli derë, mshelli derë, për momentin. Okay. Get away from the door. Okay, Eli largohu pi derës. Hajde, 3, 2, 3, 4, 4. Sim, shpejt. Ec. Qele dorën, qele dorën, qele derën shpejt. Okay. Që kjo më duhet. Ec, shkejt nëllë du të më hypë. Sa zombi ko ka qëtu. Edhe ju thash, so mirë, so mirë, so mirë. E ta është qysh? E pet jebi poshta? Jo. Mirë. Kënjena ko ka rruga. Shpejt, maro, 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 kitë sanet merë, e qëtu. Shpejt, shuki mirë, baseball qëtu kemi. E që shpejt. E cë ma shpejt. Bo ma boost mu. Ok. Qysh është gjenja këtyve? Ok, vetëm ma shpejt. Hajde sem. Ok, o ti, mërana së mund është menaj. Ti, për ty qysh kina me bu. Jec me shpejt, më stanin. Flaka, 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 flaka më duhet. Nice. Ok. Shui. Oh my god. Nice. Shuki piktuj. Jo, moja vetëm pak. Ta shumë në shpet e shpet maroj. Oh, jo, këto, si kom që e fiqë. Hajde, hajde, shukur. Okej, tjera është qëtë. Oh my god. Stop, edhe në mëna. Të nare. Okej. Nice. Tjera është qëtë, hadë, hecë, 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 pështum. Hecë, pështum, diqysh. Okej. Vazhdo, vazhdo! Kuj sa zori! Uf, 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 uf! Uf, pështum diqysh!
Njau pe episod, dar ma shumë qim ka njërësit, dhe qita shukon kjo. Ok. Look at this. Qo e ti këto? Oh, are you fucking kidding me? Apluni, a i gore me mua? Thanks for the warning on the other side, guys. Where's this tower? Uf, tut me gjithë tash qatë taveri, ne? We're close. Jemi ofër, po me nuk kjo. Come on, let's go. Ajde, vazhdo. Shok, qa që kemë për këtë video? Se e ka unë e fiskamin po për e bo thumbnail. Ju dua shumë shemi njemi nesër. Pi që aty të kuku me vazhdo. Uff, sap rrugën e kina tash. Uff. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.